Mirë të ndërruar të lëshkues, në rikthemi sërish në transmitim të drejt për drejt, këtu në ekranin e televizionit faxnews, tani më jemi zhvendosur në hapësirën e intervistës për të ndalur më konkretisht tek të gjitha zhvillimet të cilat vijnë nga rejoni dhe kryesisht marrëdhëniet e përkeqësuara midis Kosovës dhe Serbisë. Sërish Kosova mbetet në një udhkryq pasi ka mbi supe shumë tensione, shumë sanksione të ndryshme të vendosura nga Bashkimi Evropian apo qoftë edhe të vendosura nga Perëndimi, teksa i shtohet sërish një përgjegjësi tjetër, siç është ajo e dinarit serb, për të cilën janë zhvilluar deri në këto momente që ne flasim dy takime, një në datën 19 mars dhe një tjetër që është zhvilluar vetëm pak ditë më parë në datën 4 prill, teksa Bashkimi Evropian po planifikon që shumë shpejt të organizojë edhe një takim tjetër të radhës midis krye negociatorëve të Kosovës zotit Besnik Bislimi, atij të Serbisë Petar Petkovićit, për gjetjen e një zgjidhje për çështjen e dinarit serb mbi një propozim të ndërmjetësit Miroslav Lajçak. Ndërkohë, për të diskutuar mbi të gjitha këto zhvillime, për të diskutuar mbi të gjitha deklaratat e bëra nga të dyja palët, nga të treja palët, kryesisht do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë zotin Agrim Krasniqi. Zoti Krasniqi, ju përshëndes, faleminderit që pranuat ftesën për të qenë sot në Fax News. Përshëndetje edhe juve. Zoti Krasniqi, si i keni parë të gjitha këto zhvillime të cilat vijnë pas marrëdhënieve të tensionuara mes Kosovës dhe Serbisë? Pra, në një farë mënyre nuk mjaftonin ato tensione që ne kishim deri para muaj të shkurt, pra që prej datës një shkurt atëherë kur edhe Banka Qendrore e Kosovës vendosi që valuta e vetme në Kosovë do të ishte euroja dhe jo dinari serb. Situata aktuale, po mendoj diplomatike, është në një fazë të tensioneve përquaj ashtu të rralla ndonjëherë që kanë ndodhur, domethënë pas shpalljes së pavarësisë Kosovës dhe vendimit të gjykatës ndërkombëtare në fakt që legalizoi shtetësinë e Kosovës. Janë disa arsye pse po e them këtë. E para është kjo çfarë ju e tha, çështja e dinarit sërb. Pastaj është procesi i antarësimit të Kosovës në Këshillin Evropian, por njëkohësisht edhe përpjekjet e Serbisë që ta pengoj, dhe më thonë një gjë të tillë, duke aluduar pikërisht në këto elementet të cilat faktikisht po konsideruan si çështje sfidash për palët, në këtë rast edhe për Bashkimin Evropian si aktor kryesor i drejtimit të këtyre bisedime, por njëkohësisht edhe të palme, si që janë në këtë rast Kosova dhe Serbia. Sa i përket çështjes së dinarit, profesorët e qeverisë Kosovës, konkretisht zëvendës kryeministri zoti Bislimi, kishte deklaruar që do të merren gjitha veprimet që ta lehtësojnë, do më thënë, si një fazë tranzitore realizimin të drejtave të komunitetit sërb në Kosovë, si që është qështja e pensioneve, pagave, të cilat faktikisht ata edhe i marin, do më thënë, në Kosovë, formave të ndryshme, mirë po, pala sërbe nuk e kishte pranuar, do më thënë, edhe propozimin e vetë zotit Lajçak, gjithë që tani jemi në një situatë paka shumë të pa qarë, saj përket mundësis të gjeti së në zgjive në situatën aktuale për qështën që dhe ne po flasim. Situata është pa tjetër e pa qartë, zoti Krasniqi, sepse të dyja palet, apo qoftë edhe të treja palet, bashkë me Bashkimin Evropian, flasin pa fundësisht, po nuk thonë dhe nuk tregojnë asgjë për ne të paktën të cilën ndjekin politikën e jashme. Bashkimi Evropian është treguar vazhdimisht i pafuqishëm në raport me Serbinë, sepse vazhdimisht ka qenë i njanshëm, e ka favorizuar momentet të caktuara Serbinë, mirë po tani më veprimet e qeverisë Kosovës janë me ngulm të drejtës sonë ndërkombëtare, por edhe të drejtës sonë si shtetë, që ti marim veprimet adekuate për të ashtrirë sovranitetin e plot në atjesë. Për derisa në kuptimin e sigurisë së plot tërsisht kontrolohet ajo pjesë e Kosovës, respektivisht i gjithë territori i Kosovës tani më është i hermetikisht i kontroluar nga institucionet e sigurisë së Kosovës në bashkëpunim me faktorën ndërkombëtar, tani më ka mbetur edhe çështja ekonomike, respektivisht
pamundësimi i domethënë çarkullimit të valutës serbe në Kosovë, e cila faktikisht në momentet të caktuara ka qenë edhe një lloj organizimi kriminal ekonomik, por ndoshta edhe me një aspekt më të gjerë të kriminalitetit, dhe se tani më faktikisht shumë aktër të cilët kanë qenë të involvuar në atë pjesë të veriut Kosovës duke bërë tregti informale, jashta institucionale, normal që e pengojnë duke shfrytzuar edhe qeverinë e Beogradit me struktura të tjera të cilat kanë qenë mbështetje të grupeve kriminale Mitrovic, mirë po vendosmëria e qeverisë Kosovës respektivisht institucionet të saj po del që vërtet tani më jemi në një situatë më të favorshme sepse më në teren jemi më të avancuar se asnjëherë më parë sa i përket të kontrollit të territorit, sidomos në veriun e Mitrovicës. Tani zoti Krasniqi që ndërkombëtarët janë të njëanshëm për sa i përket të Kosovës, kjo është pak po e sigurt, duke nisur që prej fillimit të tensionit në veri të Kosovës në katër komunat në veri të Kosovës, duke kujtuar këtu që kanë qenë pala serbe ajo e cila fillimisht sulmoi institucionet qeveritare të Kosovës, ka qenë pala serbe ajo që sulmoi qytetarët në veri të Kosovës, ka qenë pala serbe ajo që sulmoi efektivët e policisë në veri të Kosovës, ka qenë po pala serbe ajo që sulmoi edhe efektivët e KFOR-it në veri të Kosovës, ndërkohë që ndërkombëtarët dhe perëndimorët sankcionuan Kosovën. Me justifikime nga më të ndryshme, me justifikime nga më të kotat, por ky është një debat tepër i gjatë, zoti Krasniqi, por mendoni që ndërkombëtarët, Bashkimi Evropian, Perëndimi e ka personalisht çështjen me kryeministrin aktual të Kosovës, zotin Albin Kurti, se sa e ka me gjithë tensionet e zhvilluara mes këtyre dy shteteve? Në një kuptim vizual, do duke që vërtet dhe më thënë raportet mes qeverisë Kosovës dhe disa akterve bashkimit Europian, por edhe më tej, mund duken si kam një, dhe më thënë, një ngërç në komunikim. Mirë po, te e përgjithshmja, unë e besoj që asë një herë më mirë nuk e kemi pas, dhe më thënë, marrëdhëniet me ta. Pse? Sepse, vetë fakti që Kosova është produkt i perëndimorëve, interesi përëndimorëve është që të konsolidohet demokracia. Po tjetër, po përëndimorët janë duke shfrytzuar në maksimum Kosovën, zoti Krasniqi, dhe ju e dini shumë mirë. Në vija nderuar, na unë e analizoj veprime. Nuk i analizoj shumë deklaratat diplomatike që i bëjnë akterët publik. Po tjetër, veprimet, ne kemi muaj të tërë, zoti Krasniqi, që ndjekim të gjitha zhvillimet politike ndërmjet Kosovës dhe Serbisë me ndërmjetësimin e vetë Bashkimit Evropian, janë muaj të tërë duke u finalizuar dialogje të ndryshme të cilat nuk kanë sjell asnjë lloj prodhimi për të shtensionuar situatën mes Kosovës dhe Serbisë. Në këto momente futet sërish çështja e dinarit serb, janë bërë dy takime deri në këto momente, ashtu siç e thash edhe në fillim, thonë shumë gjëra, po në fund të ditës nuk bëhet asgjë, ndërkohë pritet takimi i tretë. Pra do me thënë Kosova e ka vion sagën e takimeve ndërmjet shtetit të saj, Serbisë dhe perëndimorëve dhe europianëve. Po ne s'do vazhdojmë gjithmonë kështu, zoti Krasniqi, sepse është bare madhe për vetë shtetin, është bare madhe për vetë qytetarët. Edhe njëherë, filozofia politike, analitike, na ka mësuar të analizojmë veprimet, jo atë çfarturat. Veprimet, sidomos vitin e fundit, dhe më thonë prej problemit të targave, deri tani më, ne e kemi shtri sovranitetin e plot në teritorin e Kosovës. Deklaratat politike të akterve ndërkombëtarë, më shumë po Kosova dhe Serbia po përdoren si instrumente për të quar proceset e konsolidimit të geopolitikës rajonale, sepse në rajonën e Ballkanit thehen shumë akter perëndimor, por edhe ata të linjës, siç janë Rusia me aleatët e saj, kemi Turqinë në një anë dhe botën e lindjes, e cila me gjithatë për shkak të specifikave të komuniteteve në këtë pjesë të rajonit, i kanë interesat e veta, dhe gradualisht duke i përdorur Serbinë dhe Kosovën, Bosnën, njëkohësisht edhe Malin e Zi, Maqedoninë, janë shty proceset e vendosjes së interesave gjeopolitike të akterve të cilët ne i përmendim. Sepse, po që se, Bashkimi Evropian dhe bota anglosaksone
do të donin që ta konsolidonin këtë pjesë, nuk është e vështirë për ta, sepse I kanë mundësi, sidomos kur është kur janë pyetje amerikanët, I kanë mundësi që ta bëjnë një gjë të tillë. Mirë po, duke te zgjatur procesin e konsolidimit marrëdhënieve mes dy shteteve, ata faktikisht po I kanalizojnë interesat geopolitike dhe geostrategjike për do më thonë në tarmen, po e quaj ashtu për shekullin e arshëm edhe më tutje, sepse ka një levizje respektivisht pas përfundimit të monizmit, respektivisht të sistemit autokrat diktatorial shteteve komuniste, rënjës e bashkimit sovjetik, tani bota është në levizje drejt ndërtimit të një rendi të ri botëror, të cilën në këtë rend, normalisht që janë të involvuar shumë akter, duke I përfshirë edhe vetë rivaliteti brenda vetë perëndimorëve, pastaj vinë edhe akterët të tjerë që vinë nga bota e lindjes ata cilat I përmenda. Dhe, tani më jemi në një situatë ta përfundoj, po? Di aty ku ju posynani, tani më jemi në një situatë ku gjërat po lëvizin pozitivisht për Kosovën. Pse? Edhe për kundër tensioneve të proklamuara mediale, edhe deklaratave të strukturave sërbe të udhëheqës si që është këtë rast presidenti Vučić dhe të tjere, për ta tensionuar situatën, me gjithate, fillimi procesit të antarësimit Kosovës në bashkimin, në këshillin e bashkimit evropian, është një hap I rëndësishëm. Pastaj ishte edhe procesi I hapjes të mundësive të Kosovës për antarësim në aleatën veri atlantike. Këto jo në ato elementet të cilat unë I shohë me pozitivitet. Nuk e përmendet vizitën në cilën sot e ka bërë presidenti Vučić, ndoshta ke pasur në plan ta shtroj këtë pyetje, mund ta elaborojmë edhe atë pjesë që ta ndërlidhim me procesin të cilat ne po I synojmë të arrijmë, domethënë në ditët e vjetra. E kuptoj. Zoti Krasniqi, unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë e ekranit të televizionit Fax News, ju falenderoj për gjithçka që përsollët në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Do të kemi sërish mundësi që të diskutojmë mbi zhvillimet politike në Kosovë. Gjithsesi. Mirë të nderuar televizionistë, kemi qëndruar deri në këtë moment me zotin Agim Krasniqi për të diskutuar mbi të gjitha zhvillimet